ne duhet të punojmë të respektuar teleshikues me një palë standarde. Standardet e dyfishta nuk janë të favorshme për askën, sepse në standardet të dyfishta se cili mundohet që të imponoj në mënyrë të dyfisht mendimin e vetë. Edhe kur i bie mirë, edhe kur i bie keqë. Edhe kur dojnë të tjerët, edhe kur nuk dojnë të tjerët, a i mundohet që ta imponoj mendimin e ti. Andaj, është mirë që të kemi parasysh, se ne si njerëz duhet që të punojmë me një palë standarde dhe kësisoj të i pranojmë gjërat. Pyetje bëj, nëse një vajzë në ditët e sotme, një vajzë shqiptare, ku do që jeton, do të shkon dhe tek organet e rendit, në polici fillimisht, pastaj në gjyqësi, do të ankohet se babai, nëna dhe familja e pengojnë atë që të ketë një orientim ndryshe seksual si kur quhet. E që si fetar, do të themi me shumë përgjësi një që orientim seksual, një smundje seksuale. Pra të ketë dëshirë të martohet me njerëz të vjetër, apo të ketë dëshirë të martohet me gjini të njëjtë, e gjërat të ngjashme të natyrave të tilla. Shtrohet pyetja kush do ta fiton të lëndën. Kur do të dalin dhe do të ballafaqohen para drejtësisë, a do t'i thuhet vajzës se ka të drejtë dhe ti nuk duhet ti ndërhysh asaj, apo do të mbahet, do të rezervohet e drejta që fëmia duhet ta pasojë me domos besimin e prindrit. Ju besoj të gjithë të respektuar të lishguës, pavarësisht nivelit të dijes dhe të arsimimit, këtë mund të kuptoni me shumë lehtësi, se ligjet e tona do t'jenë të favorshme në këtë rast për ata të rinë që vendosin për vetë vetën. Dhe kur vjen momenti që në të kundërtën e kësaj, të vi një ere në shtëpi dhe të shfaq bindjen e saj, se dëshiron të respektoj urdrin e Allahut për mbulesë, ajo do të trajtohet si e pa ndjenja, sepse nuk po solidarizohet me sëmundjen që po merr babai dhe nëna, sepse ata po dëshirojnë që kjo të jetë në gjendjen e mëparshme, pra sikur ata i kanë dhënë atë edukim. Nuk po dëshirojnë që ajo të ndryshoj, e aq më tepër që ata nuk e kuptojnë se ndryshimi i saj është ndryshim përpara, ndryshim avancimi. Në realitet, në vend se dhe ata të thonë sa shumë na pas ka kapluar ky gjumi i dimrit, ky gjumi i ariut polar, i cili edhe pas komunizmit, edhe pas rënjes së tij, nuk na lën ka akoma që të besojmë, nuk pas kemi lëvizur hap përpara në botën e monoteizmit, në botën e besimit në një Zot, nuk pas mi integruar as pak në vlerat që i kanë shëshrit më të avancuar asot që i besojnë një Zoti, në vend se këtyre t'ju del gjumit, a them, në vend se këta të zgjohen dhe të kuptojnë përmjet bijes së tyre, se duhet edhe këta t'i kthehen rrugës së Zotit, ata jo vetëm që mundohen të ndalojnë, por ja për te i kësaj, sikur edhe mendojnë se i kanë punët mirë me Zotin dhe marrin përgjësi. Pra, ti thuhet vajzës, unë bishpin time e mbaj logarin para Zotit. Ose dëshiron të thotë se nuk ka Zot dhe nuk ka besim dhe nuk do t'jepet logari para ti, ose do në të thotë se këto do të ekzistojnë, pra ajo beson, por aq mire ka punën sa mund t'i bartë dhe gjynahet mëkatet e dikujt. Për këtë arsye, hoxhallarët e kanë shumë problem në detyrën e tyre, në detyrën e tyre prej thirrësve në Islam, kur komentojnë fjalët e Allahut, fjalët e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, në mos po i shtrembërojnë ato, në mos ata po lakojnë fen e tyre, po devijojnë fen e tyre, fen e Allahut, ka teket dhe ëndjet e tyre. Është rrezik shumë i madh. Pastaj i dërguari sallallahu alaihi wasallam tha, tre kategori të gjykatësve, dy prej tyre do të jenë në zjarr të xhehenemit, vetëm një
do të është kategori e xhennetit, cilë gjykatës, ai që gjykon me drejtësi dhe nuk ndikohet nga padrejtësia në asnjërin anë, as nuk e dëmton, pra nuk ja mban kah prokurori ta dëmtoj palën më tepër se ç'e meriton, as të jetë një lloj avokati ndonse luan rolin e gjykatës dhe ta shkel ligjin e ta mbroj palën dëmtuese dhe fajtore. Pra këta dy lloj gjykatësish do të jenë të dënuar, këta do të jenë të privuar nga xheneti sepse nuk kanë gjykuar drejt, derisa prej tri kategorive vetëm një është ajo kategoria gjykatësve që pra as nuk janë prokuror, as nuk janë avokat, por janë thjesht gjykatës që matin të drejtën në mënyrë të pavarur dhe me argumente para vetes. Pra, është vështirë që njerëzit me kaq lehtësi të thonë se unë para Zotit marr këtë përgjegjësi. Përderisa në besimin tonë në Islam nuk ka njeri që guxon ta merr përgjegjësinë në këso forme, përpos nëse e ka me dije, dietari, hoxha mund të jap dije dhe fetva dhe të thot unë këtë e marrë në qafë nëse ai di këtë mesele më mirë se të tjerët. Por jo në kuptimin se ai ka kompetenca, ka ta quaj bonuse para Allahut, ka ndo një privilegj para Zotit krijuesit të ti, i cili prej pozitës e hoxhës është në gjendje që ti amnestoj njerëzit ti falë. Pra nuk ka rrëfim para hoxhës.